Po të ishte në vend të zotit Aliut, të zotit Murati, do të kisha mbendje ka Absolut jo. ti fokusoj investimet Absolut jo. përtej Absolut jo. asaj që je Jo, kryetari i Deçanit. nuk po them unë vetëm për Deçanin, sepse ka edhe qytete tjera që janë në segmente të tjera të rëndësishme. Po. Mirë po që të isha në një pozitë ku primbeje varet buxheti shtetëror për me bu një zgjidhje, s'po ku bërë një shajë një teme e këshalon. Këty një përfundon mandati pa lërë shajë, jo, rëdhën. Pas një shajë Po thujesh? së, për qa ki më majtë, manë? Qa ki ndërtu? Qa ki marru? Cili është projekti jo që ti e ki fillu dhe ki që din fund? A i kënë dëgju kryetarë që apo thojnë këta për 20 vjetë e kanë shkatru Kosovën këta? Drejt Of. tash folës se si Deçani ka qenë i Nuk, shkrumuar, i... Që përgjigje keni për kjo zëra që është, vinë nga mazhoranca, nga mbështesë të tyre? kjo është marrë me u thonë për dikuj, është e tërshme përpër se është e tërshme është e kriminale. Me u thonë sepse ndikon negativisht, jo vetëm të qytetarë tu, ndikon edhe në profilizimin tonë si shtetë në raport me fqinë, në raport me mos të zxati më tepër me konë me konë. Duhet me kuptu për njerës që e mojnë manë, që kanë qenë gjallë në natë e nonë, që kanë pas një moshë më shumë 70 vjetë. E Po. mojnë manë në këtë qytet nuk ka pas shpi të ndërtume. Kanë qenë vetëm dy rrugë të asfaltume. Nuk ka pas ujësjelës. Asë të një vend banim nuk ka pas ujësjelës për pas qytetit ose lagjës urbanit të Deçanit. Nuk ka pas shkollë në tokë, nuk ka pas institucion shëndetësor në kom që ka qëndru. Nuk ka pas ndërtesë komunale, A e nuk ka quni pas gjykatë, nuk ka pas normale sistem këto lloj policisë. investime Po jo, që është jo katru për këto janë Kosova? kriminale, këto janë më tepër se poshtruese, janë ofenduese, nuk di cilën gjuhë me gjetë për këto. Nuk di cilën gjuhë me gjetë për këto. Nuk e thom këto vetëm pse nuk të ta, i takoj një tabori tjetër ose një subjekti tjetër politik. Po kjo është kjo realiteti, vëlla. Ti e ke marrë me dy rrugë të asfaltuar me komunën e Deçanit. Po as te një shpinë kom. Po asë një ndërtesë, qoftë të arsimit, qoftë shëndetësisë, qoftë sektorit publik, qoftë stacionit policisë, qoftë gjykatë, nuk ka pas marrë asë kur gjohish. Po të vjeron edhe Asë ka kur pe gjohish. shpjegon Po jo se çka ka ndodhur në vogël. kjo është të mërshme, ecja jonë është një ecje që mund është me qujtë revolucion. Revolucion në aspektin ku je konë edhe ku je arë për një kohë që ka shkurt. Në përplasin për 2008-ës të i bushtet. Dhe për dhe në 2008-ën një ka flasin për fazën emergjente të trajtimit gjanave, ku njërës të doshtë më strehu mërë, ku njërës të doshtë këto që të është fillim, me rifilu jetën, me anis me pranu realitetin në këtë vanë, me mungesa, me vujtje, me shumë dhimbje. Ka njërës, unë e kemë halo 198 njërës të pagjetur në këtë qytet, që nuk dim për fatin e tyre ku janë. Dhe, si? Quhen marrëzi këto vlerësime, bën vetëm për konsum politik, por e Nuk, ka një efekt po në publik kanë efekt. këtë. Kanë efekt sepse nështë si popull jemi ma shumë të prirur me u besu gjonave negative, i morim ma let, i përpunojmë ma let, dhe nuk jemi fort në dimensionin pozitiv, adhim varet qëshë janismi vlerësu një qashtje ose një fenomen. Ne jemi ma të gatshëm, po më duket që kemi edhe pak gjenetike, jemi ma të gatshëm me vlerësu një kategori gjona, se so mi po pozitivisht. Uroj që të vjen kjo kohë dhe pa tjetër që ka me ardhë, që njerës kur folin të shka, kur veprojnë të shka, mi pas kohë në tokë edhe me ditë për qaj ka flasim.